Dasht më shqiptare 2017, para qëtë historin. E një burri, i cili shprej pak nëjsin për gruan e ti. Nëse nuk doni të ndëgjoni zërin, urini volumin dhe ndiqeni historin vetëm nga shkrimi. Përshëndetje, dasht më shqiptare 2017. Ju komentues dhe lexues. Edhe unë desha ta shpreh historinë time. Jam një burr i martuar, por kur isha i ri, e kam dashur një vajzë shumë. Dhe kam dashur të martohem me te. Por prindërit nuk me lejuan të martohem me te, sepse familjen se ka pas të mirë. Kështu që unë dava prej saj, e u martova me një vajzë tjetër, e cila me dënë çmendurisht, saj që çdo lëvizje që bëj me vjen nga pas. Ne i kemi dy fëmijë, por pas një kohë të gjatë, përsëri rash në kontakt me vajzën që e doja kur isha i ri. Edhe ajo është e martuar dhe e tradhton burrin e saj me mua. Dhe unë e kam tradhtuar gruan me atë. E kam tradhtuar me atë që ma donë shpirti. Gruan e moj për shtëpi të kujdeset për prindërit e mi, e ti respektoj prindërit e të kujdeset edhe për fëmijët e mi. Dërsa atë tjetërën e kam për shef. E dua për grua, por nuk ndjej asgjë. Por një ditë, grua ja mori vesh që jam në kontakt me vajzën që kam dashur në rini. Dhe ju lëndu zemra, dhe i tregova që unë e dua të edhe pse është martu dhe ka tre fëmijë. Unë e dua, por gruaja me tha, me këthy zemrën si një gotë kristali në mjera copat e vogla që s'mund t'i mbledh me. Dhe me tha edhe, po të me bëshbe, me nuk të besoj për asgjë. Se buka që unë da nuk në gjitet ma, ka ndryshu sjellje tash. Nuk me respekton me si me parë, nuk me donë si me parë. Dërsa për fëmijë kujdeset shumë mirë, i donë shumë fëmijët dhe ju thot fëmijëve, ju jeni bota ime, po mos t'ju kisha juve, zdi qëfar do të bëja. Dhe ju thot do sakrifikoj jetën për juve e vlatë të mi. E se bëj një gjëtë tilë si që ka bërë babaj juaj, ju thot fëmijëve. Ajo thot, stua të hidhëroj Zotin, sepse kjo botë kalimtare, është, çdo kush do e merë dënimin që meriton dhe unë e dua atë femrën që e kam darë çdo herë për grua. Dërsa për gruan time, me nuk ndjej asgjë. Me keqja është se kur jam hidhëru me të dashuren, e kam rre gruan vetëm pse mu ka hidhëru e dashura. Por gruaja vetëm është në vyllë në dhomë dhe ka qaj disa orë dhe prap është në gritë në kemë si kur s'ka ndodhë asgjë. Prindërit e mi
E kanë torturu në lloj-lloj mënyre gruan time, por s'po muj me kuptu se çfarë gruaje e fort që është. Ajo gjithë këtë durim e bën për femi. Këtë gjë që qëndron e fort në çdo lloj sfide. E nuk don me shkatru familjen, apo e bën këtë për hir të Zotit. Para se t'ju dërgoj këtë shkrim juve, i të regova dhe i thash se do t'a dërgoj dhe ti marrë mendimet e njerëzve. Dërsa jo me tha, skele në dhimbje dhe vuajtje pa me shkaktu në shpirt, sa që dhe prindrit e tu me kanë maltretu që zbesoj që një grua t'a përbaloj tër këtë dhimbje. Por kam heshtur për hir të Zotit dhe më tha mjaft të kam duru mo. Më tha si i vure maje, vendos dhe ta publikosh dhe ne për Facebook dhe i sirat e tua, por unë e reha gruan pse mi tha këto fjalë. Ja filloj të qaj gruaja dhe me tha, lotë të mi dhe dhimbjit e mija të bafshin gur në zemër prej Zotit të artë jo prej insanit. E di se ja plasa zemrën, por kur erdhë djali madhë në shtepi e pa që mami vetë posjan dhe e pyti pse posjan oj nënë, i tha se çfarë ke, gruaja nuk i tregoj ke, por djali insistoj t'i tregon. Dhe i tha, mami çfarë ke që qanë, dhe i tregoj djali të gjitha, dhe që kam një të dashur të tjetër, dhe që kam e postu në këtë histori, dhe që prindrit e mi po e maltretojnë, por djali madh me tha, me tha, dëgjo mirë çfar po të them, baba. Deri më tani, mami jem se ka pas mbështetjen e askujt. Por tash për ballë saj me keni mua. Sepse kam dash që nga goja e mami tem të mi thot këto fjalë. Por mami jem ka duru për fëmijët e vetë, për hir të Zotit. Por tash e tutje me ka mua. Unë s'kisha qëfar të thoja dhe i thash djalit, unë ju përzan nga shtepia. Dersa djali mu këthyja dhe me tha, nëse do me dalë për kësaj shtepie, dera është hapur, e na me mamin do qëndrojmë këtu në kështë shtepi që ka derdhë shumë lot e shumë vuajtje e dhimbje. E maltretime. Por tash e tutje, këto që i ka përjetu, Zoti përjeton me, do të ketë vetëm lot gëzimi, mami im. Dhe me tha ti, nëse do zjarin, vazhdo me këto sjellje të tua. E nëse do parajsen, pëndohu për gjërat që i ki bo, e mos i përsërit ma. Dhe fillo të kërkosh falje të këzoti. Dhe të këmami im. Sepse kjo bot është kalimtare, në botën tjetër do të japësh llogari për këto që ja ki bo mami tem. Me ka habitur djali me këto fjalë. Është asiri dhe fjalë burash me folë. Por sigurisht që nuk me kanë gjarë mua, por e ka edukaten e nanës të vetë. Sepse nana e vetë është kujdes tërkohen për femi. Ndërsa mua tani me ka kapur stresi dhe nuk di se çfarë të bëj, pasi i kam rënë shumë pishman.
Jus e lexua deri në fund, nëse ju vjen keq, për këtë grua në shkret, bëjni videon like. Faleminderit që gjetët kohën të ndëgjoni historinë. Natën e mirë dhe Zoti ju bekoft.